A e dini kush ishte shqiptari që vrau një agjent të sigurimit jugosllav dhe plagosi tre të tjerë, jo në Kosovë, por në Bruksel, në zemër të Evropës? Quhej Musa Hoti, një mësues, patriot dhe luftëtar i lirisë që nuk u përkul kurrë. Në vitet 70, ai u përndoq nga regjimi serbo-jugosllav për bindjet e tij kombëtare. U rrah, u burgos, u përjashtua nga çdo punë, derisa u detyrua të largohej nga Kosova. Por edhe në Belgjikë, UDB-ja nuk e la të qetë, e ndiqnin kudo. Një natë në Bruksel, shtatë agjentë iu vërsulën për ta likuiduar, por Musa me vetëm dy plumba vrau njërin dhe plagosi tre të tjerë. Ai shpëtoi, por që nga ajo natë u bë shënjestër kryesore e UDB-së. Makina e tij u hodh në erë, shtëpia iu bastis, por ai kurrë s'u dorëzua. Pas çlirimit të Kosovës vendosi të kthehej në vendlindje përfundimisht, por në janar të vitit 2004, trupi i tij u gjet i vrarë në parkingun e metrosë në Bruksel me një plumb pas koke. Asnjë dëshmitar, asnjë kamerë, asnjë gjurmë. Një hero i kombit u hesht përgjithmonë, por jo kujtesa për të. Lavdi Musa Hotit, simbol i guximit dhe sakrificës shqiptare. Ne jemi histori epike, aty ku e kaluara rilind.